Mirë, zotri Abdigjiku, të merrej me afrimin e tyre se sa me reagimin e tillë që e ka bërë? Mendoj që deklarata e kryetarit Abdigjiku ka pas bëj me procesin zgjedhor të zgjedhjeve nacionale, nuk ndalidhet me zgjedhjet lokale atje. Dhe ka qenë në kuptim të asaj nëse dikush do duhet të jepte përgjegjësi politike pas një procesi zgjedhor, kjo përgjegjësi politike duhet vinë nga poshtë, nga degët ku rezultati ka qenë i dobët. Dhe pikërisht në këto degë ne kemi pas rezultate dobët dhe pikërisht do të thotë këtë drejtim ka qenë edhe kjo deklaratë, mirë po, prap unë mendoj që edhe kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës zoti Abdigjiku, por gjithë kryetarët e degës duhet të jenë në funksion të një unifikimi funksional brenda Lidhjes Demokratike të Kosovës. Kryetari është duke bërë punën e vet, asnjëherë nuk ka munguar do të thotë bashkëpunimi nga ana e tij, ai edhe pas kuvendit të jashtëzakonshëm që kemi pas. Me datën 31 janar ku u rikonfirmua si kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës në kryesinë e re qendrore të Lidhjes Demokratike të Kosovës, i ka përfshirë të gjithë, edhe ata që i ka pasur kundër në atë kuvend, edhe ata që kanë qenë kundër dhe që kanë punuar për të arzuar atë në atë kuvend, janë bërë pjesë. Kanë qenë rreth 45% e delegatëve të cilët kanë qenë edhe në favor të tërheqjes së zotrit Abdigjiku. Por kanë qenë por një shumicë tjetër ka qenë pro. Ka qenë 55% do të thotë për rikonfirmimin e kandidaturës